studio, siç e pati dhe nga mendimet e qytetarëve, disa shprehen pro ambientit pastër, disa e kundërshtojnë, disa kërkojnë ndërgjegjen qytetare, por shumë të tjerë e kërkojnë nga ju, pra Drejtoria e Pastrimit në qytet. Në lidhje me sugjerimet që bën, unë jam plotësisht dakord. Kërkohet akoma më shumë nga ana jonë, siç e theksova dhe rreth në parë që thash që ne kemi qytet pastër, por megjithatë nuk themi se jemi në ata tregues që kërkohet. Por do t'i qëndroja prapë kërkesës tonë që aktivizimi i çdo qytetari, i çdo banori, duke filluar që nga pallati, aktivizimi i gjithë banorëve në grup pallates dhe aktivizimi i gjithë lagjes, duhet të jetë në nivelin që kërkohet dhe ata duhet të jenë, si thosh, pjesëtar të mbajtjes së pastër së ambientit, se ambienti nga kush bëhet i papastër? Bëhet pikërisht nga ne, nga individët. Dhe kështu që të gjithë njerëzit duke qenë të kujdesshëm, këtu desha thosha që aktivizimi i tyre në mbajtje të pastër të ambientit do të thotë që nga mënyra e grumbullimit të tyre mbetje urbane në familje, futje në përqeska, derdhje në vendin e caktuar që është kondinieri. Nuk flasim vetëm për mbetjet urbane këtu, por flasim edhe për gjëra të vogla. Qytetari kur tikin në rrugës mos ta hedhin letrën, ose si të më bishën e cigareve, ose një mbetëri tjetër në rrugë, po du ta hedhin ato kosha që kemi neve në rrugën e ato. Pra ndërgjegjësimi i qytetarit duhet të jetë jo vetëm me pjesëmarrje, por e para njëherë duhet që të mos jetë burim si thënë faktor për të ndotur qytetin, po të jetë për ta mbajtur pastër qytetin. Prandaj me këtë rast unë përsëri desha thosha që duke patur parasysh çdo mangësi të punës tonë dhe duke patur parasysh edhe ato vërejtje, do të jenë si thuaç dhe objektivi i punës tonë të ardhmen. Por nga marrëdhëniet, nga komunikimet që kemi bërë me qytetarët për çdo problem që kemi patur, ne jemi munduar të përgjigjemi atyre në kohë. Efektivisht, duke patur një ambient të rënduar, krijon dhe probleme të atyre që thonë ata. Zoti Sota, jeni i vjetër në profesion, kuptohet që keni prekur nga afër dhe problemin e ambientit, mjedisit në Fier. Unë do doja të dija me pak fjalë, kush janë ndotësit kryesor sipas jush në qytet? Përgjithsisht njerëzit, qytetarët, i hedhin plerat në vendin e caktuar, në kontenera ose në pika strategike, të cilat raporti ka ndryshuar si shtatë dhe drejtori. Por edhe tek kontenerët ka raste që njerëz përtojnë të shkojnë deri atje, ku diun, që janë një. E para, e dyta, kemi gjitha njësitë tregtare, sidomos në qendrën e qytetit. Ato jo vetëm që nuk i çojnë te koshat, por në mëngjes ato bëjnë pastrim. Në një kohë që është një udhëzim nga bashkia apo edhe një udhëzim tjetër i ministrisë shpejt të mjedisit, që pastrimi bëhet në darkë dhe ato mbetjet të hidhen në darkë nga ora 6 deri në orën 8. Pastaj ore dalin makina dhe i marrin tëra. Tek kontenierët. Ne na ndodh tash që ato i pastrojnë në mëngjes dhe lëm përpara dyqanit. Ky është një problem që ne sforcohemi, si thuash, me punëtorët e sektorit fshes që i fshin, i bën dhe i çojnë te kontenierët. Ne kohë qytetarët, ne i kërkojmë të gjithë tregtarët, dyqanxhive, si thuash, ti çojnë te koshi. Ne s'po i them pse i nxjerr, po ti çojnë te koshi. As këtë nuk e bëjnë. Kjo mbase duhen dhe ca masa tjera nga pra ju po thonë që njësi tregtare bëhen ndotës kryesore. Po, në qendrën e qytetit po. Qendrën e qytetit po. Atëherë pyetjen e kisha konkrete për zotin Dreko. A ka masa ndëshkuese për desha të bëja pak një shtesë aty ku thallim, dhe do thosha që ndotësi kryesor për qytetin e Fierit sot për sot ka qenë ndërmarrja e ndërtimit. Ndërmarrja e ndërtimit marrin lejet për të ndërtimin e pallateve dhe fillojnë hapjen e gropave dhe gjatë hapjes së gropave dhe transportimit të dherave për në vendin e caktuar bëhen jashtë kushteve teknike dhe janë ndotësit kryesor. Konkretisht kemi këtë periudhën e gjatë muajit shkurt, mars, ne kemi patur shumë problematik. Së dyti, do thosha sektori i transportit është ndotës tjetër që e ndot qytetin e Fierit, sepse vin
kur them sektori transportit, flas gjithë mjet transporti vinë dhe nga fshatra. Pasi do të cilësoja transportet që vinë nga fshatra. Vinë nga fshatra, transportet që vinë të pastra që andreja, bizneset që vinë. Vinë futen qytet dhe dashje pa dashje e ndotin në rrugën ambientet. Së tretë do thosha që edhe ndot tjetër përveç atyre gjitha dhima, qoftë njësi tregtare apo vetë nga qytetarët, janë edhe qytetarët gjatë rekonstruksioneve që bëjnë për këto shtëpit me remetimet, i hedhin inertët, nuk i hedhin atje ku duhet, që është i duruar qytetari, mbas i mbaron rekonstruksionin e shtëpisë, ti marrin, ti futin në amballazh dhe ti çojnë në fushën e mbrojtjes urbane. Ai i hedh aty në trotuar. E krijon problem shumë. Ka dy gjëra. E para, jo vetëm ato që na jep sforcon punë, sepse do ta bëjmë, por s'kemi edhe mundësi ti marrim dot nga trotuari sepse prishin ato trotuaret. Prandaj do të thosha që në këtë kompleks janë disa faktorë që këto na ka rëndur qytetin. Se tani del la pyetja që thotë ç'masa do të marrim ne për to. Ne si ndërmarrje pastrimi, në bashkëpunim me institucione të tjera, me drejtorinë e policisë ndërtimore, me policinë bashkiake, me drejtorinë drejtorinë urbanistikës, bashkëpunojmë me këta, me qëllim që secili institucion të vejë masa shtrënguese për pozicionin që ka. Për shembull, drejtoria e policisë ndërtimore vetëm për muajin shkurt mars mund të ketë bërë gati 5-6 gjoba të firma ndërtimit, që gjoba ka filluar nga 2 milion deri në 3 milion lekë, sepse ka qenë një fenomen shumë i rënduar për ne. Ndërsa për sa i përket njësive tregtare, faktikisht ne nuk kemi vepruar me masa shumë shtrënguese. Kemi ngelur me marrëdhënie që kemi pasur me ata, duke i sugjeruar që këto mbetje të hedhin në vendet e caktuara etj. Kështu që këtu kërkohet një bashkëpunim më i madh, ndoshta mendoj unë, këtu brenda, edhe është porosia vetë e titullarit bashkisë, bashkëpunimi që do të kemi ne me institucionet, që të mos lejohen fenomenet të kësaj. Ndodh tjetër për qytetin Fjetër është edhe lumi Gjanic, sidomos qoftë nga prurjet që vjen që andeja dhe njëkohësisht, siç dihet, në lumi Gjanic janë edhe këto tregjet, dhe këto ndodhin qytetin në mënyrë. Te kjo pikë e dy fjalë rreth te kjo, përse do ta përpasuar se për një domosdoshmëri, duke i bërë thirrje qytetarëve, unë mendoja që duke bërë një merremetim, shpenzon X lekë, 500.000 apo 1 milion lekë, dhe ndërkohë kurse një 5.000 lekë për të shkuar në destinacion. Apo 3.000 lekë një mjeti të vogël të shkojë në destinacion. Kjo do të lehtësonte pastrimin në qytet. Tjetri do të thosha, krijohet një mendim edhe tek njësi tregtare, te individët tregtar që tregtojnë, ne paguajmë një taks pastrimi. Dhe nuk kuptojnë që kjo taks pastrimi që paguhet shërbimi që bën kjo ndërmarrje, ta marrin nga konteneri, ta çojnë destinacion fushën e plerave, me mjetet e transportit. Të çojnë destinacion. Dhe nuk do të thotë që punëtori do veti marrë që një punojnë çdo dyqani pranë në pranë të thojë sillum. Pra, ashtu si qytetarët, familjet i çojnë në pikën e plerave më të afërt, ashtu duhet i çojnë edhe këta në te kontenerët dhe shërbimi ecën rregullisht. Dhe kjo është më problematike ke rruga Muharrem Agolli, që janë të njësi tregtare dhe të pakicës dhe shumicës, dhe njëkohësisht ke rruga Jakov Mile, që është shumë problematik. Ne kemi qenë detyruar që të bëjmë një punonjës atje, mirë po kjo, si thosh, në kohën na konsumon fuqi motore, kur qytetari s'do duhet ta çojë në vendet e caktuara. Plus asaj që krijon probleme me ambientin, por si thosh, i thot populli shifrushi rushin pikë dhe ka shumë tregtarë tani që thonë që ata pse lën aty dalën dhe ne këtu përpara derës. Mirë, në fakt më përmendët paka shumë firma ndërtuese. Nga sa di unë, ky problem nuk është i vjetër, është i hershëm, pra nuk është i ri. Por juve keni bërë një premtim përpara disa kohësh që do të merren masa konkrete, nuk e di nëse ka patur një masë konkrete ndëshkuese ose qoftë edhe një marrëveshje verbale me ta. Në lidhje me këtë problemin që shtronë ju, është i vërtet. Biles do të thosha që ky problem mu acarua sidomos gjatë kësaj periudhe, sepse moti ka qenë me lagështirë më të madhe. Dhe si të mjetet e transportit duke transportuar dhera, rrotat mbusheshin me balë dhe pati një ndote shumë madhe. Masa shtrënguese nga ana jon ka qenë vetëm gjoba që kemi bërë. Ne si ndërmarrje pastrimi, bashkëpunim me gjithë drejtorin e policisë ndërtimore, kemi kontrolluar të gjitha hapjet e këtyre gropave, ku bëheshin ndërtimet e pallateve, kështu që gjatë kësaj periudhe hapën gati 9 gropa, duke filluar që nga lagja
lagja Lirigero, lagja 8 Shkurti, lagja 15 Tori, lagja 29 Nëndori, edhe deri këtu ke Kastrioti, edhe 16 Prilli, dhe kemi qenë mjaftuar vetëm me gjobat. Është vërteta që thuhet ti që masat duhet të jenë t'i kalojnë dhe të saqet e kësaja, sepse ne kemi drejt policia ndërtimore dhe drejtoria urbanistike ka drejt heqjen e lejën e ndërtimit. Dhe ngelet që mbase jo deri në heqjen e lejës së ndërtimit, po një paralajmërim, ndoshta. Po, është vërtet dhe kjo ngelet është pikërisht në ato situacion në pozicionin ton që ne duhet të shtrëngojmë masat shtrënguese, jo vetëm ne jemi mjaftuar me gjobat, por efektivisht kemi pasur probleme dhe sot e kësaj dite që po flasim. Po. Kalojmë pak fjalën tek zoti Sota. Folet për një punë voluminoze, le të themi kështu, nga ana e drejtorisë suaj. Por në fakt ajo çka shohim si gazetare apo dhe qytetarët e thjeshtë është që pastrohet qendra e qytetit dhe shpesh herë ndihet jashtë vëmendjes periferia. Dhe për këtë fajsohet qytetari në rastin konkret? Jo, absolutisht. Ne ushtrojmë aktivitetin në të tërë qytetin dhe në periferi, ku kemi të shpërndar rreth 500 kontenier. Dhe kemi dhe rreth 60 deri në 70 pika statike. Them 60 deri në 70 sepse një pjesë e tyre mund të jenë dëmtuar, mund të mos janë shumë të sakta. Në këtë hapësirë përfshihet domethënë tërë qyteti, përmbledh gjithë unazën, nga rruga Skënderbeu, unaza këtej, që të uja deri tek rruga këtej nga rruga Sheqet, të gjitha këto. Edhe periferit, pastaj këtej Mbrëstar, Bishanak, Sheq, 2 Sheqet. Domethënë, në të tërë këtë, ne kemi ushtruar aktivitetin me 3 makina teknologjike që heqin koshat, ose kontenierët, të themi, dhe kemi edhe 3 makina të vogla, të cilat heqin gjëra të tjera që nuk i marrin dot këto makinat e mëdha teknologjike sepse na dëmtojnë. Prandaj çojmë ato, heqin dega, heqin pak inerte, jo në sasirat mëdha. Kemi dhe 2 katraula, të cilët janë në funksion të kësaj pune. Pra dhe për pasoj kemi dhe këto rezultate deri tani. Nuk them që jemi shkëlqyeshëm, por nuk desha të bëja një plotësim këtu. Ndërmarrja e pastrimit sot, qyteti Fierit së pari njëherë shtrihet në një hapësirë gati 900 hektar tokë. 95% të kësaj shtrirje e administron ne si ndërmarrje. Ngelet akoma për të punuar. Gati 40% e të gjitha këtyre mbetjeve urbane që po flasim është në periferi të qytetit. Dhe 6% është, kur them qendra, kam parasysh eliminojnë dhe ato që janë rrethina të qytetit. Efektivisht ne kemi, siç e tha dhe Dhima, vemi deri 60 pika statike, po këtu kemi në këto pika statike fusim edhe disa pika që i kanë bërë vetë qytetarët, që nuk kanë të aprovuara nga neve. Kjo natyrisht e rëndon punën tonë, rëndon si të që ndodh dhe ambientin. Dhe desha të thosha që këtu dhe vrejtja që bëhet dhe sugjerimi që bëhet që ndronë pikërisht për ato pika që nuk janë të aprovuara nga ne si pika statike, por që krijohen nga njerëzit. E konkretisht ne i themi kemi një pikë tek Hekuri që është pjesa e Grecallis. Qartë. Ajo atje rëndohet, atje nuk bjen mbetje urbane vetëm qytetarët që përfshihen brenda vizëve, po aty bjen mbetje urbane duke filluar që nga komuna e Grecallis, çështja e fshatit Grecallis, Daudhës dhe deri në Baldës. Kjo e rëndon punën tonë. Në çdo lëvizje qytetarët bëjnë sektori transportit, dhe diçka tjetër, sektori transportit tani. Dhe pranë përveç atyre që tha Dhima, ka dhe janë gati 6 mjete teknologjike, 3 vetë shkarkuese, po ne kemi edhe një mjet tjetër që është 8 tonsh, që i themi ne që merret me grumbullimin e këtyre mbetjeve dhe të urbane dhe inerte, dhe pikërisht ky funksionon në periferi të qytetit dhe në ato vende që krijojnë këta. Kemi dhe fadronin që merret aty. Kjo do të thosha unë që edhe këtu prapë do të kërkoja ndihmën e të gjithë qytetarëve që mbetjet urbane dhe këto mbetje inerte do të hidhen ato pikat statike që janë pika statike, jo të krijohen sipas grupe lagjeve. Qartë, nëse